أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، ladies and gentlemen, filimesh falënderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi ta përjetojmë këtë muaj, dhe lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu ibadetin e këtij muaji Allahu nga ne ta pranon. Gjithashtu falënderojmë misafirët të cilët kanë dhënë kohë të shtrenjtë të tyre që na kanë prezantuar për na freskuar këtë mëxhlis dhe për na këshilluar që këshillat e tyre inshallah do të na sjellin dobi në këtë dunjo dhe në akiret. Pra sot misafir e kemi hoxhën e nderuar, profesorën në medresën e Alauddinit në Gjilan, hoxhën Muhammed Tërmoku. Usim Allahun Azza wa Jall që Allahu ta shpërblejë me të mirat e tij në këtë botë dhe botën akiret. Fillimisht, këtë mi kërku ka vllavi, nga vllavi jonë, Valderin Llosa VV-ja. Pra të lexon disa ajete nga Kur'ani i Kerimit për ne. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. El hajj ashhurun ma'lumat. Faman farada fihin الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا أفضتم من عرفات فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. الله يشكر بليه إن شاء الله. تمام. Mësish një gjepi barë që e ka zonë rrugën, që e shtoj rrugën, Allah është problem. Allah është problem për recitimin e këtire në ajeteve, që në përkujtojtë se pas pridjeve të ibadeteve, njëri duhet me ndrejtu Allah Azza wa Jall dhe me kërku i istighfar. Po para se të kaloj mikrofonin të hoqe i ndëruar që të në këshillon, kish me kërku nga Allah jo, avnin e biu, që të në freskojnë gjithashtu me zërin e ti të bukur, me një ilahi, Allahu është përblejtë. Mos jetë se vdanë këtë dunja,
Dëshirë, po dhe ato kishin pas dëshirë si kur kishin konë gjallë, do të kishin qenë këtu prezent dhe faktikisht neve së në takon të me folë pranë tyre. Allahu Azza wa Jalla inshallah në takon gjithëve së bashku në gjennetin e ti. Po alhamdulillah që me vdekjen e tyre nuk kanë që s'kanë lonë vepra pas tyre. Kanë lonë vepra kalon respekte dhe përkujtime, ku lusim Allahun Azza wa Jalla që këto vepra që i kanë lënë pas tyre mos ti ndërprehet se vapa ti shkojnë në vendin e tyre deri ditën e gjykimit. Pra kemi hoxhën e nderuar i cili na ka respektu shumë, veçantin këtë ditë kur e dim se të gjithë thuaj se janë të preokupuar për para pregaditje për Bajram, me gjitha ta në papritesi, pa përgjith ftesat Allahu Azza wa Jalla nderuar, pasisht në ka nderu neve në këtë gjami e ne kalojmë mikrofonin për e pohën që të ndëgjojmë këshilla të artë nga e.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Nuk jemi në situatën më të vëlletshme, më të mundshme për të ju drejtu kësaj audiencë në ndonjë ligjërat, po sigurisht edhe për faktin e këtyne fjalve emocionuese prej hoxhës të ndërum, e edhe prej tekstit dhe këndimit të kësaj ilahie, por jo, nuk janë këto shkaktari kryesor. Shkaktari kryesor është se vërtet ndihemi shumë inferior, shumë të vegjel për të ardhë dhe për të prezantu në Kumanov si hoxh, sepse ne e dim fare mirë që në këto troje akoma shetit hija e të madhit Molla Jakupit, e dijes ti, dije për cilën të gjithë ja kanë ditë vlerën mirëfili, këmbindje që ndoshta Kosova pak më mirë, këmbindje. Natyrshëm, pra edhe pas vdekjes ti, fal asaj që jetoj në një kohë ku sado pak teknologjia e arriti dhe për dallim prej hoxhëllarëve që kanë qenë të kalibrit ti ndoshta, ose aty pari dikun e që kanë qenë të gjeneratave shumë të mahershme, ne ua kemi dëgju zanin, po jo edhe ndë një ligjerat ty në dhe për këtë, disa i prek heshtja shumë shpejt. Rahmetliu ka mbet gjallë dhe mjaftan që të dëgjohet ndë një sekuenc e ligjeratave të ti, dhe si kur të duket se lajmi për vdekin e ti është i rejshmë, sa i është duke folë tash, aqë artikulus i aktualitetit dhe i realitetit, si kur duket që ai është akoma duke jetu. Dhe jo vetëm kaq, hoxha na prezentoj si mik dhe shok të ti, për mik sigurisht që mirë e ka, por kolegë nuk jemi, ani pse jemi të një drejtimi, unë ndihna shumë i vogël para këti hoxhës që është zavëndësimi ndështëta më adekuat i ati hoxhës që u përmend më herët, pra që me këto dy figura Kumanova me tekste veçan pa i nënçmu, sepse ka dhe shumë hoxhëllarë të tjerë që janë të mirë dhe të dobishëm, e që i njef vendi dhe i njef rajone, i njef edhe Shqiptaria, por po i përmendi këta dy me tekste veçan të Allahu, të parin e mshiroft, të dytit i dhashtjet të hajrit, shëndet, që të bëj pun të mirat, të mbarat, që të mbahet emri ti në mend edhe pas vdekjes, sepse të gjithë kemi me dalë për i kësaj bote. Të respektuar, vëlezër, me gjithat, mas i veç jemi këtu ku jemi, atërë nduhet që t'ju drejtona me disa fjalë, po e filloj me ajetin e Kur'anit, ku Allahu i plot fuqishëm, mas thirjes famoze që e dini të gjithë këtë ajetin e parë, e të keni të dëgjum dhe besoj përkthimi i ti është mase i njofshëm për juve, por edhe i pa përkthym, ani pse nuk e dini arabishtën, kur ta lexojmë këtë ajetin e parë, do t'ju kujtohet se i keni dëgju me shumicë haxhallar duke përmend me tekst të veçantë në hytbet e tyre. Allahu i plot fuqishëm thot: ja e juhelledhina amenu të kullaha haqqa të katihi wa la të mutunna illa wa antum muslimun. O besimtar, keni frikën e Allahut dhe respektin e ti në mënyrë shumë të plot dhe të qartë, në mënyrë që është ai e meriton, dhe vetëm për meritën e frikës dhe respektit ndaj ti është e pamjaftueshme jeta jonë që të mësojmë sa ka nevojë. Dhe vazhdon Allahu thotë: wa la tamutunna illa wa antum muslimun, mos lejoni të vdesni në formë, në mënyrë tjetër, pas duke qenë të nënshtruar ndaj Allahut, pas duke qenë musliman.
Ky është ky ajeti që ju e dini të gjithë dhe për bereqetin e tij e lexova, a unë synim e kam këtë ajetin në vazhdim. E qysh me vdekë si musliman, thëtë Allahu, wa atasimu bi hablillahi gjemiam, wa la te farraku. Thëtë kapuni që të gjithë për litarin e Allahut, dhe mos u përçani. Allahu i plët fuqishëm e bën këtë thirje jashtëzakonisht madhështore dhe i përdor disa shprehje shumë të veçanta në këtë ajet. Pra, mungesa e fjalorit tim personalisht, e edhe mungesa ndonjëherë e fjalorit të adekuat të gjuhës tonë, që fatkeqësisht nuk është shumë adapt të gjuha shqipe për të përkthy nga arabishtja, e cila e para pra shqipja numëron zyrtarisht 40,000 fjalë, e arabishtja numëron dikon 13 milion fjalë, dhe dallimin e kemi shumë të madh. Shpesh herë detyrohemi që të flasim me sinonime, me përngjasime, e këtu do të më lejoni që Allahu kështu e ka përdorë, thot fjalën al-isme wa atasimu, na e përkthejmë kapuni, apo që kjo kapja e ka një mënyrë pak shumë më të veçantë se sa veç me thonë majeni, ose pra i bjen lidhuni më mirë, kështu i bjen. Bi hablillahi, mu lidh me shka, me litarin e Allahut. Kush është litari Allahut, kanë thonë mu fesirin të prej vetë generatave të para, prej atyre që mas mirë të je ka njoftë komentin e Kur'anit, kanë thonë është për qëllim sigurisht që feja islame. E disa të tjerë kanë thonë me tekst të veçantë është për qëllim Kur'ani. Ka puni të gjithë për Kur'anin dhe mos u përçani. Mos u përçani në çfarë çështje është fjala, është ndalume përçamja. E tash këtu duhet të kemi kujdes kujna i thojmë përçamje, kujna i thojmë mendim ndryshe, pra kujna i thojmë divergjencë, kujna i thojmë të kuptuar ndryshe dhe kujna është ajo që na bën mukon me dallime. Na u bën mukon me dallime ajo që nuk janë vetëm mendimet ndryshe, po fillojnë edhe zemrat me qarkullu ndryshe. Që kjo është ajo pjesa për cilën Allahu na thot mos u përçani. Nëse mendimet janë ndryshe, zemrat mbesin në një vend, kjo nuk është përçarje, kjo përkundrazi konsiderohet si pasurim i mendimit islam dhe i qasjes tonë ndaj fjalës së Allahut dhe fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo pra, kjo e dyta nuk është e ndaluar me këtë ajet të Kur'anit, unanimisht që shtojnë komentatorët e këtij e fjalës së Allahut në këtë rast. Madje një hadith që në fakt hadith po i them, e që rezultant të mos jetë hadith. Disa e kam përdorë si hadith dhe gjendet në disa libra shumë më minore të hadithit si i transmetum. Dhe për këtë është përbend ndë një herë si hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ndarjet e ummetit tim janë rahmet, pra mos pajtimet janë rahmet. Në këtë rast, sa i përket pjesës së në zinxhirit transmetimit nuk kem dilem, s'kem guxim me i thon hadith, por sa i përket pjesës tjetër, dietarët, pra vet Kurtubiu kur e komenton kët ajet të Kuranit e bën dhe kështu thot, dhe thot ka thon i dërguami sallallahu alaihi wasallam. Nuk është në rregull që ndonjë komentator si ati ti humb dija për kët hadith, edhe pse në shkencat e dijes këto janë të pranueshme dhe të mundshme. Megjithatë, ai kur shpjegon një hadith tjetër thot e ky thot që është hadith i sakt. Pra, që do të përmendit tashma vonë, si kur jep sinjal se këtë parin veç e përmenda, se së bashkëpuna sa glabë me të që është do të populli. Si do që tjetë, pra, mos u përçani, thëtë Allahu Gjelle Gjelalu, deri në atë masë sa mendimi i ujë ndryshe e bën që të mos jetë vetëm mendim ndryshe, por edhe zemrat kanë fillu që të mendojnë ndryshe. Pra, respektivisht edhe ndarja e urrejtja fillon që tjetë pjesë e juja, deri sa ajo pastaj duke prodhu efektet e veta,
prej ndarjes në mendime, qënë në mospajtime, prej mospajtimeve, në ftofje të raporteve, prej ftofje së raporteve, kalën pastaj edhe në urejtje dhe prej urejtjes mund të kaloj edhe në luftim. Gjatë që kjo ka ndodhë, fatkesisht, edhe në mes të komuniteteve të ndryshme në këtë rast edhe në mes të komunitetit musliman gjatë historisë. Allahu Xhelle Xhelaluhu këtë na ndalon në mënyrë të rrept. Thot kapuni të gjithë për litarin Allahut dhe mos lejoni që jeni të përqarë, mos lejoni që jeni të ndarë, mos lejoni që të keni urrejtje për muslimanët, mos lejoni që të keni ndasi deri në luftim dhe pengim të zhvillimit të njëni tjetit, sepse një gja e tjil është e ndaluar. Wadhkuru ni'met Allahi alaikum idh kuntum a'daen fa ellefe bejne kulubikum fa asbahtum bi ni'metihi ikhwana. Thët Allahu Gjellëshanuhu në vazhdim të këtë ajeti, thët kujtoni, thët dhuntin e Allahut. Në këtë rast e përmend pastaj për cilën dhunti është saksisht fjala. Për kujtoni, thët, përmendni këtu, ta dini, ta keni në hatër, një dhunti, një nimet të Allahut. Cila është ajo? Allahu Gjellëshanuhu thët kur ju ishit të ndarë, të përqarë, të luftuar, të urejtë në dërmjet veti, ju bashkoj dhe ju boni me atë dhuntin e ti ju bonit që tjeni vlazën. Natyrshëm që kjo ajet kur ka zbrit këtu me tekst të veçant, ka qenë të përfshirë dy fiset në Medine, fisi Eus dhe Khazrej, që kanë pas jo vetëm mos pajtimi, po kanë qenë më shumë se fiset të luftuara ndërmjet veti. Pra kanë pas mos pajtimi të natyrave të mëdha. Allahu Gjellëshanuhu këta dy fise i ka pajtu. Allahu Gjellëshanuhu i ka pajtu dhe i ka bo me qenë vlazën. Dhe jo vetëm kaq, jo vetëm këta dy fise, po këta si banor të Medinës me banor të tjerë muhaxhir të Mekës, kanë jetu dhe kanë bashkjetu për t'i dhënë një shëmbëtyr të jashtëzakonshme ma, jo vetëm islamit dhe muslimanve, por njerëzimit se si ky bashkëdyzim i tyre me nimetin Allahut që të shëndrohen nga urrejtja në vllaznillëk, i bani që këta pastaj të jenë shëmbëtyr e njerëzimit për të themelu atë që është shumë e madhe shtetin islam në Medinë. Pra vetëm atëherë ndodhi. Pra një farforme, sikur ata që janë njës të matematikës, me një shifër, me një numër, nuk mund të bëjmë logaritje. Mirë po, shifrat ka një herë, është sikur mbledhja, e ka një herë janë sikur shumëzimi. Pra ndë një herë një numër, me thonë 3 edhe 3 sa bojnë, bojnë 6, po me thonë 3 herë 3 sa bojnë, atër me një herë kësejmë edhe për një 3 tjetër se bojnë 9. Sa ma i madhë numëri tani në shumëzim në del shifra shumë ma e madhe. Në këtë rast, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabët e tij Mekas, rezultati i tyre ishte me dal mustre Hudikun. Me dal prej Mekës, me gjet eventualisht a mos ka ndaj udhës më drejt dikun që ta mundson me jetu, se përndryshe aty jetë nuk kishte për shkak të mos pajtimeve dhe mos pranimit të idesë ndryshe të asaj kohë që dukej e pamirpritën, sepse aty ne po ja u prishte besimin në zotrat që i kishin besimet e kota që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me thirrjen e tij për monoteizëm ishte i papranueshëm. Në anën tjetër, atje në Medinë, në Yathrib, patëm një përçarje jashtëzakonisht të hatashme të këtyre njerëzve që banonin, dhe aty nuk ishin vetëm këta dy fise, po këta përmenden si diçka që është më e njohshme në histori, përndryshe kishte edhe hebrej, kishte edhe komunitetet e tjera që jetonin në Medinë dhe jetonin me ndarje dhe përçarje të shumta. Kur Allahu Xhelle Xhelaluhu e bani të emri i tij ishte i tillë që urdhni i tij, pra që të emigrante Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që të gjente strehim atje, që ai të filloj fillimisht me unifikimin, me pajtimin e njëhershëm dhe të përgjithshmonshëm të Eusit dhe Khazrejit, dhe pastaj në fazën e ty të pajtimit respektivisht të bashkjetesis dhe derit e dhëndarja pasuris në mes të muhaxhirëve të Mekës me këta të Medinës, dhe atëherë
këto ekuacione, këto shifra dhanë rezultate jashtëzakonisht të shumta që nuk mund të fliten sikur me mbledhje. Këta janë thash sikur me shumëzim që numrat janë shumë të mëdhej dhe prodhuan kolos të mëdhej, sa që është shumë interesante ata sahabët që njihen me emrat e tyre të përveçëm, që ja vdim na emrat e tyre, pra nga Mekeja janë shumë të mëdhej, po historia e madhështisë së emrave të tyre fillon me Medinën, me ngritjen e qytetit dhe shtetit islam, me renditjen e punëve dhe administrimin jashtëzakonshëm të shoqërisë së asaj kohe, për të prodhu pastaj edhe ato mos pajtime tash me i kanalizu se me këtë duhet të jemi në pashë dhe me këtë duhet të jemi në luftë. Në atë shumë, nuk thëmë se shëshëria e islame e re në Medine prodhej vetëm pashën, ajo pra tash i klasifikoj se me këtë duhet të jemi të përqarë dhe kemi se vapë se jemi të përqamë, dhe me këtë duhet të jemi në pashë dhe kemi se vapë që të jemi në pashë. Me bova ki këto dy nocione mi nga të ru, atëherë e hidhrojmë Allahun Gjelle Gjelalu hu, mu konë në pashë me ata që nuk duhet të jemi në pashë, dhe mu konë në luft me ata që nuk duhet të jemi në luft, atëherë ne me fen ton, me imanin ton, me ibadetin ton, duhet të shikomi në pasyre se nuk e kemi gjendjen të mirë. Nuk flitet për fjalë të mira edhe nëse performanca jote në namaz, në lexim të Kur'anit, në agjerim ka qenë në nivel të duhur. Pra nuk duhet asnjëherë të mashtrohemi në këtë drejtim. Ta dum atë që Allahu na jep sevap, na jep shpërblim, kur ta dum, ta urrejmë atë që Allahu na jep sevap dhe shpërblim kur e urrejmë. Pra ka mundësi edhe dashuria edhe urrejtja mu kanalizu dhe mu shëndru në ibadet. Të respektuar vëllezër, ky ajet i Kur'anit na flet neve jashtëzakonisht shumë për fuqinë që duhet ta kemi së bashku dhe të jemi të gjithë të kapur për litarin e Allahut. Mirë po, jo çdo herë në histori njerëzit kanë qenë të aftë që ta kapin tamam thelbin e këtij ajeti dhe fillojnë pastaj që atë që e than pak më herët ta shëndrojnë gabimisht paqen në vend jo të duhur dhe luftën në vend jo të duhur dhe të prodhojmë efekte shumë të dëmshme për zhvillimin e islamit dhe të muslimanëve. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Allahu në një sure Mekase na tregon për kiametin në forma shumë trishtuese. Idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu kadarat. Janë ajetet të cilat na tregojnë për mënyrën e shkatrimit kësaj bote, dhe Allahu në kuadër të saj do të përmend edhe diçka prej pas kiametit, pra pas ringjalljes së tij. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Kur ajo vajza e varrosur për së gjalli do të pyetet për çfarë mëkati ti je vrarë, Allahu ka përdor shprehjen unë e përktheva vajza, së është ashtu. Bukfal nuk është ashtu. El wa'du është pesha, rëndësia, kur diçka është eron. E dini ju e citoni vazhdimisht, besoj si cili tash pas namaz dikindi se kemi thonë ajetul kursin. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allahu kur flet për vetveten edhe përmend se kursia e tij është sa qejt dhe toka. Dhe Allahut nuk i vjen në rënd thot me i rujt qejt dhe tokën. Nuk e ka rënd, nuk e ka të vështirë. Pra fjala e pesh, rëndësi, vështirësi është përmend këtu thot wa idhal maw'udatu
është fjala tash e ka përdor në gjininë femrore, sepse ky ka qenë rendi dhe trendi arab që vajza e lindun, nëse pak zhvillohet dhe rritet, aty ne jam ka marrë mendja që është më mirë ato mjaqit dheun nën tepër. Mjaqit dheun nën tepër derisa të rëndohet dhe ju e dini që njeriu me zon dheu ka dal, edhe pse kryte ka jashtë, edhe pse mundet me marë frymë, si pas logikës tonë, du të mi pyjtë mjekët, a i pravdes nga pesha që dhe u jazen frymën, që shë thojmë na. Pse se është pesh e ronë? E ata vajzat e tyne i kanë vratë të gjalla. E pegamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ka ardhë në Mekë, pra si pegamber, këtë gjendje ka gjetë dhe ka qenë aktuale kjo, ka qenë e tillë. Me ardhjen e ti si pegamber, fillon të ndryshoj kjo gjendje dhe kjo situatë, e Allahu tash i thot, e kur kjo vajza, e cila është peshu me dhe, do të pyetet se për çfarë mëkati ti je vra, të respektuar vëllezër tash, e pse mu pyet vajza? Pse mu pyet ajo që është vra? Thot Allahu ja bën pyetjen asaj, ty pse të kanë vra? A dini pse? Shumë lehtë. Se në ditë gjykimit do të jenë edhe ata tjerë prezent. Na kur dojmë mja bo më të madhe dikuj punën, nuk shkojmë të ajë që ka bo veprën, po shkojmë të viktima. Pse? Kush është ajë që ty ta murë shpirtin? Natyrshëm që ajo do të drejtohet edhe do të bënë me gishtë, do të thotë baba jam. A dini pse të respektu më lazën, i kanë mytë qikat? Për njënë prej dy teorive, respektivisht tri teorive që në shikim par duken fisnike, të mira duken. Njoni ka qenë puro fetar, kanë thonë me lajket edhe si mushrik ata i kanë besu, ka vazhdu besimi, Ibrahimit në ato vende që të besojnë Allahun, po. Defekti i tyre i mushrikve që na flasim, fletë Kuranin, në fakt për ta shumë, nuk është që s'kanë besu, lazën. Bile, me marë mi analizu shpesher mushrik në dalin shumë matë mirë, a Kurani i qërton keqë, në dalin shumë matë mirë se do pseudo musliman. Se mushrikt në ateizm s'kan prek, ata problemi i ty në kanë thonë që është mirë edhe një guri me pasë sa të se kjo në qënë të ajë zoti i madhë se na jemi të vogën me shku të ajë. Bënë e mendë, dhe më thonë, në formë të respektin dhe Allahut e kanë bo shirkun. Allahu e qërton këtë vepër, natyrë shumë keqë. Dhe për këtë arsye, na e keni mësua dhe ju, vesh, faqëllarë, kur ligjerojnë, mushrik të Mekës, e kanë luftu mushrik të Mekës, pra, ka qenë ajo thirrje atyre interesante, dhe tash ata kanë thonë, me lajket janë dhe me lajket janë vajza. E ky pretendim fatkesish nuk u konveç i tyre, këtë e kanë pasë dhe krishterët ma vonë. Po i thëmë ma vonë, o fjala e kanë trashigu të tilë prej krishterëve që kanë deviju nga feja Isait a.s. Dhe masi me lajket janë vajza, nuk i ka hije na melon vajzat gjalla dhe kjo ka qenë njëni kuptim pra fetar. Kuptimi i dytë ka qenë jetësor i dynjas, e që kjo i ka pasë edhe kjo një dy kuptime tjera, cili në një ka thonë këto jënë të pafta me punu fushën. Jëtë pa afta me nëzirë dinari që shdojmë na prej gurit. Ata nuk e kanë pas të letë me bo jetën e tyne, me nxalë tokën dhe me punu tokën. Dhe këto masi nuk janë të afta, kënejnë punë nuk mujnë me nanimu, a në anën tjetër me shpenzojnë. Ta shnatë në vend se me punu krejt meshkujt për me hongër, vetë ata du të me punu meshkujt për me hongër dhe femrat. Ky ka qenë ky botë kuptimi i dytë, i tyne, në dynja, nërka që këj treti që prap lidhët me dynja, thot, edhe është e mund shme ato të nej me të apru turpin. Subhanallah, edhe kjo e interesant të del. Mushrikët e kanë pas gajle, e kanë pas gajle turpin. Ju ka ardhë marë, ka thonë, familia jonë mukon e prekun prej turpit një vajzës, sinqerisht këtë del te për interesante. Allahu Gjellëshanu hu, na tërshum që e denon këtë vepër. Shumë e dënon. Vajzat nuk janë vajzat e Allahut. As me lajket nuk janë vajzat e Allahut. Vajzat janë njerëz. Ato janë nana tonë.
Ato janë gratë, ato janë motrat, ato janë vajzat tona, që pa to, shëshëria nuk do të ishte. Allahu ka dashë kështu mu jeratista, kështu mu kriju, kështu mu zhvillu, pra pa gratë nuk ka jetë. Për këtë arsye është thonë, gruaja është gjysma e botës, dhe është nona e gjysmës tjetër të botës, që i bjen krejt bota. Pra nëse bota i ka 50% meshkuj, 50% femra, 50% ku kanë vetë gruaja, vetë gratë ku kanë 50% e shëshnis. 50% që tjetër janë të lemë për këtyn e grave. Shumë thjesht. Nuk ka jetë pa to. E kur thëmë nuk ka jetë, Allahu, heret ja ka prej kësaj që nuk ka jetë. Dikush mundet me thonë, po gjo, na kemi kuptu që s'ka jetë, se dishka po filozofon ti. Po unë jem të e pa që tu filozofu, na ti tu mos kuptu heq. Ti tash si e të thonë me i mytë gratë. Po ti po thonë lejnë të martonë në me të veti. Ti e të thonë me të martonë burat në me të veti. Ti e qatë gjysë me të ja heka të rolin, që kadar kadar të anaj, le që sësh më gjysë ma nona e gjysë me së shëshris, pa e s'do tjetë as gjysë ma vetë vetës. Po ti jetë të e bo një gjestë ma zi se ata më shrikë të mekës. Ata bile jënë ko kanë mundu nga një konotacion fetar të gabushu me bokët. Ata ko kanë mundu nga një konotacion i dynjas material i gabushu, por me gjithat e paska pas një logik tyne. Allahu Gjeleshanu e mohon atë logik, dhe të jo, kja nuk duhet me qenë. Ti duhet me pas vajzë dhe duhet me gëzu për lidjen e saj, jo me të nëzif tyra. Për hajtë të ka leni qik, apo hajtë pashme. Orit dhe me. Ndështë tanë dhe njëherë dhe mund të duket se jetën tonë, lindja e vajzës, po ato duhet mja dhonë dikuj. Po dhe duhet mja dhonë dikuj me fitu një dhondër në ditë sotit. Me fitu një dhondër, ti ato spejep, në fakt po merë me të dishka. Ajo që me dhonë sot është djali. Falë, krejtë. Në më për që ato që gëzohëmi na, këto po duhet me dhonë. Për që i kënë, për kundra zi. Vetë shtohët në kuptim të haki hoqës, në ashta pak paksohët aty nga throhët, a kove të fundit besoj që kanë mja njësë dhe për dhëndur me lypak. Se ma shumë porin ka hmish se sa tjetër kënë. E rëndësishme, nocian shumë i gabushum, Allahu e përmenë si të gabushum këtë dhe na e vlerësën si një dishka të luftushme a mendimi pas ka egzistu. Unë po du me lidhë këtë dikon tjetër lazën dhe më lejoni edhe një shembull tjetër, edhe një shembull tjetër me marrë dhe kadar-kadar me mbrit deri te fundi, se më ka thonë hoxha që këta krejt tha kërkush nuk e bën iftarin të shtëpia. Krejt jënë e gjojnë hazër. Edhe unë e ku marrë që ju rrini deri iftar këtu, apo? Tërë më si të dojë. Kadar-kadar nuk po gutu. Shembulli i dytë është një filozof i kohës, një Gjehm ibn Safuan, e ka zbërthy një ide interesante shumë. Kur i ka një hoxhëllarë njërë të vazhdushme të thonë, edhe i ka qenë njëni prej tyne, ka pretendu po flasë, kur i ka një të thonë se Kurani, për qëtë që po duhet mu kapna për të, ka thonë fjale Allahot, ka thonë ka dalë veç paki. Kush për lezën fjallin Allahot, valdrini. Tash, fjale Allahot, valdrini po interpretën, ka thonë kjo zbën kështu. Se e pibjen që valdrini për thëtë. Edhe, ka thonë është mirë mjëndru në sionin, mos mi thonë fjale Allahot. Shka mi thonë? Mi thonë kryese Allahot. Me barë me këshyrë një farë logike, po. Qysh mi thonë hoxha, a i bilë ka shku edhe te pegamberi, sallallahu alaihi wasallam. Qysh pegamberi, njeri, a i po e interpretej ka fjallin Allahot, a i pe e thejka në fakt. Se fjallë Allahot, me marë me këshyrë, pa e ledzu, a jasë është fjallë Allahot. Ose, pa e dëgju të e thonë dikush, ti sunenin ato. Atër po do të muni zoni i dikujt, po do të mu përdorë sytë e dikujt, e që zoni dikuj dhe sytë dikuj janë të krijuar, mes është njerëjaj, rrjedhimisht edhe Kurani është i krijuar, nuk është fjala e Allahut. Jo po, jo jo, a kjo tani i ngërthet do probleme tjera, kjo filozofia që duket e marr në fillim, kjo i ka do defekte shumë ansore, domethënë që janë të pariparueshme. Dhe ai ka shku me mendimin e tij aq thellë saqë ai ka rrit trup e shkurt.
Ka thonë, unë me këtë hoxhëllarse natyrshëm, ja ka njësë hoxhëllartë me likund, ka thonë, së është e pranushme kjo. Ajo du të mbetit fjallë Allah dhe ashtu është. A i ka shkuja ka mu shmenden khalife së asaj kohë me munit, dhe për 15 vjetë me muni e ka qenë në shtetin Abbasit. E obligushme me mendu se Kurani është i krijuar. Sa që i kanë maltretu shumë hoxhëllar, sa që ka qenë prej pyetjeve më politike të kohës, dhe është ditë që me bovaki me thonë ndryshen nga mendimit që po e dënë pushteti, je burgos. Dhe kjo njihet në histori si sprova ose sfida e krijimit të Kur'anit, ose të qenit të Kur'anit krijes. Atë më i famshmi që ka dalë në pjesë është njëni prej hoxhëllarëve të mëdhej, të katër mëdhejve, është Ahmed ibn Hanbeli, i cili ka refuzuar deri në masën sa është kërcënu, ai nuk është dorëzu. Deri në masën sa është tin burg, nuk është dorëzu. E kjo fundit është shumë rëndësishme dhe prekse kurdo që njëri e përmend, derisa orreh jashtëzakonisht keq dhe prap nuk është dorëzu. 15 vjet ka bizotru kjo ide. E njoftëm prej Mu'tezileve. E tash me veti mu, po kush janë këta Mu'tezile, tu në mujtë dishka me të kalzu, a kjo hoxha kjo shka zdim për ta. Me vetë ku jetojnë, hisë skatash, se egzistojnë. Mund të ketë nej kush nej mendim që ka metë, nej kun të këtuk, po nuk këm një une, s'ma keni uru, shumë kush ma ka uru sot 44 vjeti këm bo. Po. Përmashin me... Për këto 44 vjetë hekmi një 7-8, sot dë një 10, masi më konë shpit hoqës, edhe 15 i kishëm hek, po masi më rritë shpit hoqës, ma shumë s'po të lërej se 7-8-10 me hek, për këto 34-5 vjetë nuk kom një dikun që egziston komuniteti Mu'tezilit, që jetën, ku dënë botë. Për krejta drejtimeve, sekteve, po i thëmë, fraksioneve, egziston Mu'tezil s'ka. A bënë men, kjo ideja e tyne pas ka egzistu dhe ko ka qenë e fuqishme dhe pas ka pas pushtet. Njerës ko kanë rejhë për këtë punë. Jënë maltretu për këtë punë. A ideja o shu, nuk egzistën fare. Dhe të fundit, po du me përmen shemën dhe tjetër, medhebet që ju i kini një, katër medhebet janë hak, medhebi Hanefi, medhebi Maliki, medhebi Shafi dhe medhebi Hanbeli, përmendën kështu me këtë rënditje në bazë të imamëve që janë, nuk për i thëmë, themelus, ata vetë nuk e kanë ditë që janë të themelu medhebë, masë janë dekë, janë bo medhebe. Amo, natyrshëm këta janë hakë dhe janë të pranumë. Edhe, si cili në atë kuptimin praktik tash, kjo është pune hoxës. Këta me thonë sikur materiali i këtyre mësta personalizaj vetëm të një, që ka punu, e ka materin e pare ka pas, dhe neve sot në doket një muri i hjeshëm, në doket një zbukurim, në doket sikur kjo gjami që do t'ja kushtojmë dë minuta në fund kësaj. Nëse tjemer edhe e këshyrë, kjo është material për hoxëllar, nuk është material për gjemat. Po, që të me dhebe që janë hak dhe janë të mira, thash, si cila ma mirë se tjetër. Si cili drejtim është në kuptimin, da i thojmë shkolla juridike. Shkolla juridike, me bo aki me pas në jurist këtu, është në gjendje me kuptu shumë balet që ka i bjen kjo punë. Sepse njëra e interpretimit të një ligjit, një kushtetutë, një dalën nga njëherë prej shkollës në shkollë, e këto shkollës nuk janë që janë disa mendimtar dhe filozof që kanë pretendu se na e njohmi Kur'anin ndryshe, këtë tjetrin ndryshe, po të gjithë janë të bazum në vetë Kur'an dhe sunet për me kuptu Kur'anin dhe sunetin. Dhe për këto një fencion hak. Mirë po, në një kohë të caktume, largë dëshirës dhe shijes së këtyre katër imamve, dhe largë dëshirës dhe shijes së nëzënzve më të mëlajt të tyne, me kalimin e kohës kanë fillu këto më bo ma shumë se shkolla juridike. I kanë sjellë do përçamje shumë të hatashme në shoqërinë islame. Çfarë përçamje kanë qenë ato? Dhe kjo njifet deri në shekullin 20 të respektuar vllazën, janë të vonshme në kuptim të zhvillimit me atë pjesën, po e thëmë, të mos pajtime të përçamjeve, po me kalimin e kohës
Pra deri në shekullin 20 kanë qenë të tilla, kanë qenë ka pak më të acarume, më të theksume. E unë po du me përmend, se është e vërtet historike, po të kisha mujtë me mshefe, kisha mshef, në Çabe është falë namazi me 4 ezona, në 4 mihrabe, në 4 runde, si cili në mëdhebin e caktumë. Medhebi Shafije ka pas mihrabin ku shukon Çabe, te mas me kamit Ibrahimit. Medhebi Hanefije ka pas anej si kur ka hijri Ismailit i bjen. Medhebi Maliki e ka pas në ton ka pjesat e tret që po i bjen, ku është me kandin e Jemenit. E Medhebi Hanbeli e ka pas mihrabin mes kandit e Jemenit dhe në mes gurit zi, që në këtë rast rënditja tash nuk e kemi si pas asaj, pro Shafit, Hanefit, Malikit, Hanbelit, e kanë falë namazin, masi e ka kry një në palë mas tjetërës. Imaginani këta. Kjo është realitet. Dhe fatkesisht kjo realitet ka zgjatë shumë deri në vitin 1925. Shumë rasti e fresht është, fatkesisht. Deri vonër kjo. Vetëm akshomin e kanë falë për një kohë, se koha e ngushtë. Me pritë mu falë krejt ka një, gjemati Shafijin falë seftit, tash ata kanë nejtë, ose tri gjematit tjera kanë pritë, dhe sa të falën Shafijit, tash janisë bina Hanefit, e tani mas Hanefiju janisin këta Malikit, e mas Malikive tani janisin Hanbelit. Kështu ka ekzistuar. Në namazën e akshomit, dikush mund me thonë, e po bodhë bile një namazë pas kanë pasë. Jo, mos tjetë të marak, heqë asaja. Keqë u kërë në dhaja shumë. Namazën e akshomit e kanë falë këtë për një herë. Katër e zona për një herë, katër i kamete për një herë, në Çabe i nikonë. Çabja nuk është vendi madhë, është, Çabja si Çabë është sa gjysa kësaj gjamije. Sa i faltore, bilisë, jo kësaj gjamije. Me fjalë tjera, bone men tash që tu mu kërë një imam, pa mikrofon, edhe që atje mu kërë një imam, edhe që atje një adhë që ka edhe me knutë të tënë me zonë. U pështjel krejt puna. Edhe ata mendojnë që mire ka pasë. Mire kanë pasë. Se që shtu dashë, se zbërnë mu përzi me medhebin e me medhebin tjetër. Me fjalë tjera, ka në ra prej e kësaj që nuk duhet me ra, që leqës që në lidhë mjaftu shumë për litarën Allahot, por jenë përqa aty ku s'duhet mu përqa. Shembuj të historisë kemi të shumët, unë përdasht të mi përmend vetëm të historisë, të respektu më lazën, po du më ju këthy kësaj që na jemi në realitet dhe aktualitet. A ka vend që muslimanët të përqahën? Muslimanët pas ka vend kënë mendime ndryshe. Dhe këtë nuk po ndaloj ka ajeti i Kur'anit. Muslimanët e kanë të ndalu me më urejtë në dërmjet vetit deri sa janë në pikat kryesore janë të përbashkët. Deri sa të Çabja po falen krejt, deri sa kible e kanë Çabën, deri sa Ramazanin agjerojnë, deri sa peskote namazit i kanë e jo në njoni 7 e në njoni 3. Pra, në gjyrimet e mundshme duhet me i pranu, ashtu që shënë të pranu me në shkencat islamit që shë i din ekspertët. Të respektu më lazën, me thonë, fjalien, me dhebet janë hak, këtu kam vrejtje për kolegët haqëllarë. Me dhebet janë hak, amon në qëtë hak, janë tri të papranushme, tri pjesë të hakit janë të papranushme, e kjo është ma shumë se lafë, kjo është ma shumë se mos tëmë demagogji se ndështë ta tinglëm pak e rondë, po të pak të në shkendë që tu nuk ka heqë, që tu dijet fjesë nuk ka heqë. Që një njeri nuk mund mi pas 4 medhebe të njëtën kohë, që të unanimisht e pranojmë. Apo me thonë 4 medhebe janë hakë, dhe mu urejt në bazë të medhebeve, nuk e kemi një gjatë të tilë të drejtë në fenë tonë. Nuk kemi se vapë për këtë ndamje. Për kundra zi, për këtë lojnë ndamjes, kemi gjuna. Kemi shumë gjuna. Të ndërum. Apo diri shka jenë të të thonune. Edhe pak jo. Moj mend që të tri fjali që i përmenda. Kur do të pytet, ajo qika, e vogël që është myt e gjallë, kur do të pytet i pse e vra, ajo ka me dhoni përgjigje.
E ata kur dalin, kanë me thonë, po, o Zot, na u tushmi mos, po të bom ty dy parqika. Edhe me lachet edhe këto, për që ato i vrajshmi. Mos, qka po ta mërmen? Mos ka mu i thonë, Zotë, e, po, jo mire pas një pas. Gabim po, a mo mirë se për muë pas një pas. A pritet kjo përgjigje? Jo. Konteksti i ajetit, po da thotë, jo, jo, ka mu qërtu vrasësi, mirë po me pytjen që po i botë të vramit, për mi arëndu ati edhe ma shumë landën, pse ti e vra? Pse ti e mbyt? Aja mërmendja juve, kush e ka shti Imam Ahmedin pranë burg? Imam Ahmedin burg, tha me muni, ka punu me atë idejnë e krijimit të Kur'anit, e josë që o fjale Zotit. Si pas tia e ka pas mirë, kush e ka pështet ato? Po të rejnë hoxëllar. Kush e ka marrë vendimin për dënim me burg të Ahmed ibn Hanbelit? Hoxëllar. Gjukacit e asaj ku, hoxëllar i burg. E po për me re, hoxëllar. Shtrohet pyetja tash, kush, cila ide ka jetu o vllazër? Dash nuk e kemi a jetën e Kur'an me na vete, kur të pyetet ai që e ka rre ose me muni ose filan vizdek, ai që e ka rre Ahmed ibn Hanbeli, kur të pyetet ai ti për shka e ka rre. Kështu s'kemi, veç bëne ti pak vetë një përgjasim që shtu. Kur të vetë ty sot dikush, a është normal me mu pas rre një njeri për një qashti që sot s'ekziston? Me pas e ekzistu ajo, edhe mu kon me peshë edhe në ditët e sotme, thot njeri ja pas kam lejtë. Si pas tyne, dikush e ka pas me vend, mirë po vepra ka mbet, vepra e shumtume ka mbet. Edhe dikush që ka mendu se mu falë i njëti namaz, me katër mihraba, me katër imam, herë në një kohë, herë në kohë të ndryshme, me rend me bo, me marveshje me bo, dikujt që është duk që është mirë, por dikush ka me dhonë logari për një vepër tilë. Në ditët e sot me lazën të ndërum, këta po du mja më thonë. Habit nga si hoqë, qysh ka guximin dikush me dikon, me thonë na nuk duhemi se ti pibëshit e spit qështu, ja qështu. Apo a dini kjo punë në qështjet fez dhe qështjet me dhebe sa delikata është? Hishbe kur gjësë përbon kjo? Apo bashkë hish kur gjësë përbon? Matje, matje. Nuk i kemi na shumë të kthjeta nga një herë edhe mrenda me dhebit të caktum se si veprohet një punë e caktume. Është shumë e vërtet që një me dheb me një me dheb tjetër dalojnë të spita mi bo mas farzit a mas sunetit, nëse namazi ka sunet. Është e vërtet kjo që dalojnë. Amo për shemull ata his dalojnë thojnë si cili veta vet mi bo. A i bojmë na veta vet. Katër me dhebit thojnë të spit mi bo veta vet. Jo, qëfarti. Po pse që shtu i mi mësu na o gjë? Në regull, a jë mësu që shtu po? A di pse i mësu ti që shtu? Se ti ja ke bo, me ty ja ka bo dikush që shja bënd ti sot me një shok tondin, të punës, të shkollës, kura i thot në gjami korsi më konë, ti thu marrëve, që shbe korsi e konë, ani hajtë gjumonëve që t'ja njësë pi bashkë, a i thot, ani be ani kësharë gjumonë, po kur vinë dita e premte, thot, ja valla, ja s'po vese, kejtë keshin me mu. Ti dështon që atë ditë su në menë, javën e dytë, i shtërëngon pak ma shumë pejtë dhe i thu, hajde, ajta në arsu e to, thot, valla, e s'di. Shka i thu ti? Ti thu, boja që shtja bojune, a i thu që shtu. A i thot, unë s'di a meren, koma mu unë, që ti i thu, ka darve që pak, ti rri. Kur të më shifë që unë, po shkoj, në ruku të poshtë, bilet i s'kuzon, mja përmen në ruku, kur gërbavën unë e pak, gërbavë edhe ti. Po më shkot direkt në tokë, na qomi edhe një në komë, ti vesh këshyru mu. Aja bojmë që shtu po, që ti të ne jo vesh një gjumo, që ti një 7 gjumo e rëndë duhet mja bojë që shtu këshyru mu shka po bojë. Se të ne nga vjen në isure me agatë, të ne nga vjen me bova kime që lu i momi pak ma i di, shumë a e të bënë edhe nëjse visejshde, edhe nga të rohet puna kretë. Me bova ki të ne më konë hafezi Kuranit dhe të ufarë nëjë të ravithët, tash kemi edhe sejshdit ledzimit, edhe ashtë ma tepë edhe namaz natës, bum, Allahu akbar, ajnë ruku, imamin, aje pritë se mi Allahu li menamit, tu e pritë është ata, e imamin apet Allahu akbar, se u këthy pej sejshdit së ledzimit. Natyrshëm. Kjo është normale për ata që i din, po ai që nuk i din, du të mi kalzu në njërë të vazhdushme. Po bëne menë Allah dhe ku kam ri puna. Sa herë desin dikush neve du të me ne kalzu që shvalet namazin gjenazës. Sa herë du të me ne kalzu kënën e filan lutjen doan. Po i namazin gjenazës.
Mos më konë që ajo lutja se t'i edhe pse falet tale. A na bashkë që ato duhet me mësu se e thelbi, këtë namazë është lutje. E kretë lutja, namazë gjenazë është që ajo lutja, fatë mirësit që është sunet mu thonë. A mo të nasit jenë sunet, thune ju elhamin. Thune i dishka dhe me. Ky zatin, ky i dekmi, ky tash ka nevojmë i thonë, i jake na budua, i jake në stajin. Vesh ty të adhurojmë dhe vesh prej te i ndim kërkojmë. Ja, ky ka nevoj tash me thonë, o zët, shlyja gjunaa, qashtu që ishtë din ti me shly teshen e bardë prej njollave. O zët, kompenzoja familje ti me familje dhe matë mirë. Pa i ka nevoj për këtë lutje ti janis për veti lutesh, eh, dina sirata në mustekim, mu zën rrug drejt, o zët, i mu, për këtë shka bëhet pune madhe. Hajgare kjo, kjo është hajgare, unë pedi që na, në fe po do të gjithmon njerëzat minimumin mjavë spjegu, ama, duajnë e kunutit se di, që ishbe se din, vajgjib është me dhebin hanefi, duaja kunutit është vajgjib, po se ku mësu o që po te jatim propse mësuve. Te jatim vynë pak ma shpesh, e vërtet, duaja kunutit vesh një handitit vynë. Ta shë suni bojmë na vitrin në së cilën të zhehut. Pra, duhet vetë vetiu me imsu këtë gjana. Mirë po, aja që është prekse, o të ndërun lazën, aja që është prekse për shëshnin tonë, me tekste veçantë kjo është thirrje për hoxhallarët tash, është turp mani se ka me ju vetë një ditë dikush pse i përqa me filanin. Ka me të vetë pashat madhin Allah. Ka me të vetë pëse si e shku në gjamit filanit jetë fistekit. E kur ti thysh ti jo se që si farë përgjigjesh, me rrisa të trija banar që ti përmenda. Mos e ki mu vetë për to. Ti kur të dash me diko, është mirë me bo një jetë për se vahu da. Edhe Allah më shpërblem për ndamje për i filanit. Në këtë rast ti dhërt me këshyrë, qysh është e mund shme ti munda. Të respektum vlazën, sët ne, vendet tona me tekst veçantë, që na jemi aty dikun, juridikisht si shtetë, Maqedonia është për para Kosovës, ka veç marveshjen për asociim dhe stabilizim, ka marveshje pra të maherëshme, pra dhe Kosova i pret kadal, pra prafërsisht jemi me të njëjtat kushtetuta, me tekst të veçantë, pra të drejtat e njerëzit, liria e njerëzit, pastaj liberalizmi janë të garantume me kushtetutat e vendet tona. A di shka i bjen kjo? Me mendu ku shka dojnë. A pe dini neve pse si hoxhëllar po mundohen me na bindë me thonë shuni ju. Mos kallëzoni ju, a është haram a halal, a luti, a loti. Mos i kallëzoni ju këtu, pse? Se edhe ata e njerëz dhe ata kanë drejtat e vete. Apo a? Veç kjo që po mendoj ka si nin me dhebë, edhe jo me dhebë i tjetër, kjo si pas ka drejtat e veta. A dini ju që mi ju ka dzu me danë e i hoqë, u s'pëdi, pasi vetë s'u përbojmë, me danë e i hoqë edhe mi ju ka dzu që ty në ndërkomtarë, me thonë, a dina pse jemi të rezikë shumë disa? Pse? Jo, e leti këto palavrët, jo vehabi, jo hanefi, jo. Sepse na kemi një mendim që është që 1400 vjetë i njëfë shumë. Që 1400 vjetë, që 1400 vjetë kjo mendim ka jetu, nuk është si kuraj tjetë që veshë 15 vjetë jeti ka pasë. Kjo që 1400 vjetë egziston dilema në mes të djetarëve se, që rapa ta dunë më konë pak matrasha, a bënë dhe pak matrola për mjë dhonë mes. Këtu nuk i ka shpik një djetarë bashkohër, o vlazën. Jo pahiri përmendet e fjale e buanive se njëvshme në këtë qështje. Ta ne hoxha i madhë me ndru mendimin. Kjo konë po ashtu e njëfshme, në fillet e para. E tash, nëse këto ju në konë të njëfshme, unë dhe ti po dojmë i botë të pa njëfshme, me i kalëzu këtyne me thonë, po na mohohet mendimi ndryshë, o lazën. A diri shka na thojnë udhëshësia me shumë respekt për gjithë, me shumë respekt, apo për një me për thonë me shumë respekt. A diri shka na thojnë udhëshësit të bashkësive fetare islame në vendet tona, këtu është një medhebë. Në regull, që ti nuk mundesh me shumë me dhebe me punu kjo në regull. Vesh pash Allah na po më kalëzën ku e ki modelin. A keni ti që muftinia e Egjiptit e ka vesh një me dheb? Zëtë Saudis po këzoj me ta përmen. Jo, sështë. Muftinia e Jordanit, e Sirijes, e Jemerit, krejta s'kanë qarë pa u konë të hapuna për 4 me dhebet.
Krejta kanë muftinia i ka dek të muftinive në bazë të mëdhevë, sepse ata për një me i kanë thonë një në hak. Ata i kanë thonë në hak dhe jo kanë qërë zyret mrenda. Këtu të na edhe janë hak edhe për jashtë. Edhe janë hak edhe të shko këshyrë me nëjë parti politike gjojë vetër, po unë në femër jëmë, unë s'jëmë subjekt politikë, unë s'jëmë nëjë farë organizatet jetër që duhet unë me këshyrë ku po integronë dhe ku pe gjej vetën. Tane këtu është aje përqamja, sepse unë fundja nuk ditë diçka tjetër me bo. Ti si të më lishë për jashtë, shka po dhutja, taksi me dalë me punua. Unë se kom përbjetjes, këtë profesion që ti me më bajt gajle, me thonë, a thu ti shka punon, të në hajtë se gjindesh. Ja, unë detyrona prapë me punu në islam dhe për islam. Duhet të hapën dyrt, sa ma herët që e kuptojmë, dhe bërni men, me bova ki, në i kush, prej neve që jemi këtu sot, me pas ymër, e inshallah shumë kini ymër. Pa thamë, ka 2015 me rënum, e mu konë gjallë, e kur ti kalëzësht ti dikuj, me atë filanin, atë dhe pëse së nashke ke mua beti atëherë, te spitës të dhe shpikur mi bon. Atë 2015 në kjo komu kun hajgare kjo tim. Bile të shkën 2015, mu po thamë atëherë të në shumë hajgare. Atëherë do këtë ta disa interesante, si që ajë namazin qabe. Kanë me kesh njerëzit. Qysh është e mund shpe nesë të dikush me kesh, ti sot me respektu. Fatkesi se kjo sot u bo tem dhe u bo qaq e hatashme si tem dhe njerëzit tu pretendu me rujt një dishka, të nej po e hupin një dishka tjetër. Më fali këtu, më fali këtu. Po ulemaja e medhebit të këti vendi, tu e rujt medhebin në mënyrë të duhun, dhe të i krytë detyrat që mos të depërtoj mendimi dhe indoktrinimi i jashtëm i huj, britanez o anglez, vehabit o saudit, e tjera tjera, u pagu, që ketë turp, u pagu mehri i një gruje 1 milion euro. Do më dhënë, mehri maj shtrejti, që ka ndodhë në histori ndashtat njerëzimit, 1 milion euro, kini pas dëgju për ta, po, një martes i ka kushtu këty në ulemave, 1 milion euro. Së po vizatoj ma shumë. Pse? Se të rrujt me dhebin. Të rrujt me dhebin nga indoktrinimet e jashtme namazi nuk po falet. Tur po shkjo. Zekati nuk po jepet. Tur po shkjo. Një qahi nuk po bohët. Jënë ramjet drastike të rasteve të regjistrimit një qahit në përbashësit tona fetare. Tur po shkjo. Nuk është tur vetëm martesa me një gjini. Koncentrimi vesh me një vend. Jo, jo, qëri këta që po martona, jenë të umartua, jo. A kanë drejta, s'kanë drejta, jenë të i plëcu kushtet, as jenë të i plëcu kushtet. Këto jenë detyra tona, kjo me dhebi që duhet na me këshyre dhe me respektu. Sepse nëse mërmi përqashtje të vogla, kanë me në ubot të mëdhaja të te kalushme dhe na kemi me mos me i pa ato fare. Nëse qashtje të mëdha i kemi në prioritet, atër kam i ra puna që na nuk kemi vakt mu përla për shumë pun. Me vetë këtë hoxhën e juj, atë në surën në mëlaj bubreci, au konë mashkulla femën. A? E dirë mirë kjo këtë debatin. Kjo konë një debat, amë për një me pas vakt me lezuar shumë i lezet shumë. Në aspektin gjusur të arabishtës, delë shumë debat i lezet shumë, bubreci në kohën e Sulejmanit a.s. është i përdorën fjala buburec, milingon, është të përdorë në gjinin femërore, e dikush të ne ka mendu që bubreci u konë femër. Ndërkaq, në regullat e gjuhës në arabisht, për njësit e kësaj fushë, e thonë që edhe pse përdorë gjinia femërore, në atrast është për qëllim në mu përdorë njësi prej shumësit. Dhe aj bubreci u konë mashull. E tash, sa është me prëdhim të efektit kjo që është i qëfar u konë bubreci, ja, e ka një efekt kjo. Se ajo konë komandant i bubrecve, dhe nasë synoj me kalëzua, bon gratë më konë komandant, ajo. Që aty është synimi, i ulemave. Ata nuk është ju ka bashkë palidje. A është e mundshme edhe të bubrecat me shku njëti sistem, që burrat me darë dhe me thonë, nanu se po vjenë Sulejmoni në shkjellës, na e të njëqë. Apo mos u konë një gru ma
edhe ju ka thonë ajo, që kjo u konaj debati. Mirë po kjo është e njëfshme që ja këshin pas zjetë një moment të pavolitshëm në kone o Osmanlive, ishin konë marë shumë e këtë punë. Ta këshin pas zbërthy se bubrecja konë mashkulla femen, pa e qitë mo, pa e qitë shumën, që me dhonë bile për neve sa të më konë e kry me kjo punë, atëherë ta ne tha depërtun, tha anglesët edhe e murën shtetin. Ulemaja të bubreci kënë. Me fjalë tjera duhet të kemi kujdes që të merrem me çështje që janë primare e të mos ndahemi për çështje të vogla. Hoxh Sadullah, Allahu të shpërbleft për nderin, respektin. Unë jam shumë i vetëdijshëm që xhamati juaj nuk është i nevojshëm për ligjërata prej dikujt si unë, por të njëjtën kohë duhet që pse nuk hezitova pa ta qef me ardhë edhe me uru për këtë xhami të bukur e cila në vetë vete është shembul dhe shembultyr për shumë shka. Ato që po du mi përmend, pra e bukur po se po. Më ka vetë dikush, po getu frimzu këne i ka ju. Tu njofë që këj hoxha është pak ma i përmbajton. Dikush mund me thonë ma radikal. Ashtu po, me bërtit bërtet ma shumë, ma jo radikal. Së është punë radikaliteti, po është qashtje e konservatizmit po. E tu e ditë që për një me ligjerimet e ti janë ma shumë ka ahireti se ka dynjaja, ju kishë doki interesant dhe më pyti mu në një emision, si janë gjitë jam një po doki ku peqet, që kanë fillu mi zbukuru shumë gjamiat. A e ka një hadith, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që prej shenjave të kiametit është zbukurimi i gjamive. Amo kjo hadithi kjo nuk thotë që o haram. Kjo vesh kalzon që është shenja e kiametit, dhe shenja e kiametit po pa tjetër është. Por, nëse dikush e kupton dallash këtë hadith, edhe mendon që xhamiat duhet mi bëhen si turista, a shtëpiat si kjo xhami, këtu e ka gabim. Pra, qëllimi është që na mos mollon shumë mas ndërtimit, apo as te shtëpia as këtu. Qëto është qëllimi i hadithit, do më thonë, më konë prioritet, me thonë, a o muri, a hen shevi jo, a ka piken në jashtë po, hajde se që ato i falmi. A më të njëtën kohë dhe kur të vetë shku me flejtë, të shmija me thonë, apo e në shevi jo, apo pik jo, a e se përftof të qesmi dy jargona zbohet beti. E jo të shmija da kemi ndru standartin, dhe elhamdulillah, mos harroni, na jemi në kohën e sprove së pasuris, nuk jemi në kohën e sprove së varfnis. Dhe kur jemi në këtë kohë, tash kemi vend për një jetë ma komode, komoditetin nuk guxon më konë shpe jo në gjami. Për këtë arsye, unë i thëmë pirolla ju koftë, për harë ju koftë, e Allahu gjdo njënë që ka kontribu nga lartë nga afër për komoditetin e kësaj gjamije, jo veç në ndërtimin, Allahu ju shpërblen me gjenet dhe jam ndërtën shtëpijin në gjenet. Në anën tjetër, gjamija e ka edhe një emën interesant që më ranë sy kur hina edhe arabisht, el gjamija el kebir, gjamija e madhe, e gjamija madhe, hoxha edhe në që ka mujtë edhe më janë gjitë emnin El Mesjidul Kebir. Po i ka thonë gjami. E që këtë gjami kjo e ka kuptimin prafrus, bashkus. Dhe une po e shë edhe strukturën e gjematit, po edhe punën gjatë këti muji, ju vlazën të ndërum fjalt dhe etiketat e mundshme. Ju vetë keni me i në gjitë dhe këtë keni me largu. Nga jo që kemi pa nga jashtë, për këtë mujë të Ramazanit, kjo gjami mase e nevojshme dhe mase produktive. Me bo aki ju me vazhdu qështu e edhe ma mirë, me punë dhe gjanat e tjera, keni me shti mira pishmon, mi ka shu gjisht ashtë kush do që eventualisht ka mujt me folë nej fjallë nej herë. Në të kundër tënë, nëse është veç shtes, veç me bo hajtë të bujmë edhe një, atëherë i bjenë se të nej ka pas dhe dikush me folë. Na e kemi kuptu që kjo lagjë, kjo vend nuk ka gjami, po ishala bohët e ndërtume me musliman dhe ata që i binë në sejsh dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe gjamia është bashkuz dhe përbashkuz i tyne. Allahu ju begatohet me të mirat e ti, o sallallahu ala nebina Muhammed, wa alhamdulillahi rabbil alemin. Allahu është për lehë që ndërruar të këshilët e artë e vërtet dhe mesajët shumë të friqme, edhe pse këto mesaje nuk është kollajmi tonë. Dhe unë e kuptoj shumë mirë se çdo kush asë ka aftësi mi thonë e asë ka guxim mi thonë. Allahu është shpërblet për guximin e këtyre mesajve të rëndësishme për shkak se ai i cili ja dhën të mirën ummetit e sakrifikon dhe vetë vetë. Për këtë arsye
Parim i çdo kujt, çdo besimtari, mos flasim i çdo hoxhës, duhet me qenë xhamati dhe umeti, e jo vetëm se vetveqja apo shqiqimi i shkurt i jetës së disa ditë. Para se ta mbyllim këtë Ramazan, para se ta mbyllim këtë derë dhe këtë këshillë, gjithashtu kishim kërkuar prej vllavit ton, Avni Nebiu, që Allahu Azza wa Jalla i ja ka dhënë një zonë të mrekullueshëm që na freskon gjithashtu në zonën e tij me një ilahi, Allahu shpëblet. La ilahe illallah Muhammadun Rasulullah. La ilahe illallah Muhammadun Rasulullah. La ilahe illallah Muhammadun Rasulullah. La e begatohet me të mirat e ti në këtë botë dhe botën e ahiretit.
Pra i lomë në kujdesin Allahut deri në organizimet qera. E lësëm Allah në të ardhë dhe gjellë që Allah të ne i pranon të atë në gjellë.